Përshëndetje mirësisht së bashku, vijmë transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirën e fleshtë informativ të orës 8, ndajmë spari ngjarjet kryesore. Presidenti francez Emmanuel Macron takon sot krerët më të lartë shtetit. Në pritjen e posaçëm nga kryeministri Edi Rama, i deklaroi se ju jeni në qendër të Evropës dhe Franca mbështet zgjerimin. Macron i dorëzoi dje shkrimtarit Ismail Kadare dekoratën oficer i madh i Legjionit të Nderit. Një qasje e re integrimit Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian konfirmuan liderët e BE-s në Tiranë. Kancelari Scholz tha se Unioni është vonë me zgjerimin, ndërsa von der Leyen i kërkoi vendeve të rajonit të bëjnë para me reformat. Kryeministri Rama e konsideroi historik samitin e Tiranës. Presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen prezantoi planin e saj për Ballkanin Perëndimor. Ky plan përmban 4 shtylla dhe siç theksoi vet ajo, ka potencialin që të dyfishojë ekonomitë e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në përfundim të samitit në Tiranë tregoi për mediat se i kishte kërkuar kryeministres së Serbisë Ana Brnabić të nënshkruajnë marrëveshjen bazike dhe të ohrit. Ato që Vučić nuk ka nënshkruar dhe që dje ndodhej në Kinë. Mbrëmë mesnat ka skaduar rafati për prokurorë që duan bëjnë pjesë e strukturës posaçme antikorrupsion, në gar janë 8 prokurorë për 3 vende vakante. Dy tifoz suedez janë vrarë mbrëmjen e dieshme në Bruksel, autori që njihet si mbështetës i Shtetit Islamik është ende në kërkim. Lojtarët e tifozëve të Suedisë braktisën ndeshjen që po luajë kundër Belgjikës, pjesa e parë u mbyll 1-1. Ka një alarm terrorist në gjithë Evropën, ndërsa në Milano janë arrestuar 2 persona në kuadër të një operacioni antiterror. Holanda fiton vetëm në frymën e fundit ndaj Greqisë në Athinë me rezultatin 1-0 me një gol të Van Dijk dhe pozicionohet mirë për të kualifikuar në Euro 2024. Austria fitoi 1-0 ndaj Azerbajxhanit dhe siguron biletën për në Europianin e Gjermanisë. Ka fituar Portugalia me golat, fiton dhe Slovakia.